Balkan Food for You. Balkan Food for You, firma me njohur shqiptare, e cila bën eksportin e produkteve vendore shqiptare në Gjermani. Tek ne gjenden vetëm produktet vendore shqiptare. Balkan Food for You me pronar Bajram Aslanaj në Ebhausen, Gjermani. Promo Plus. Dhe dritare PVC me kualitet të lartë, të cilat ndalojnë zhurmën dhe ruajnë temperaturën konstante, hapja dhe mbyllja në mënyrë perfekte. Roleta të aluminit me ngjyra të ndryshme, të cilat mund të hapen dhe të mbyllen me një pull të vetme dhe madje pa zhurmë. Qami cili të ngrohë shtëpinë dhe nuk le të ftohtin të depërtojnë në ambientin tuaj. Ne prodhojmë ngrohtësi. Promo Plus. Shikues të nderuar, ju përshëndesim kudo që jeni nga kulla e bashkimit mbi fshatin Kosaç të komunës së Gjilanit. Së pari falenderojmë Nikoqirin e kësaj kulle, komandant zotëri Shevket Musliu, i cili na i hapi dyert e kësaj kulle për realizimin e këtij emisioni. Pashtu falenderojmë televizionin Festina për realizimin dhe transmetimin e kësaj ngjarje kulturore, ku sot ky emisioni kushtohet 50 vjetorit të themelimit të shoqërisë kulturore artistike Puntori pranë kombinatit të tekstilit Integ të Gjilanit. Faleminderit. Për dallim prej emisioneve të tjera, sot udhëheqjen e këtij emisionit do ta bëj unë Besart Berisha, për shkak se autori i këtij emisionit, zotëri Xhemal Berisha, është në cilësinë e musafirit, pasi që i njëjti njëherit është edhe themelues në cilësinë e musafirit, pra si themelues i kësaj shoqërie, bashkë themelues bashkë me të tjerët. Në fillim do të shpalosim historikun e rrugëtimin e gjatë aktiviteteve të kësaj shoqërie bashkë me shokët dhe bashkëpunëtorët, pashtu kuadrat e kombinatit të tekstilit Integ, të cilët disa janë prezent edhe sot në këtë ambient dhe na nderuan me pjesëmarrjen e tyre. Bravo. Një mirëseardhje i dëshirojmë të gjithë pranishmit, i falenderojmë për iniciativën e shënimit të 50 vjetorit të formimit të kësaj shoqërie kulturore artistike Puntori, pran tekstilit Integ në Gjilan. Në vazhdim i jap fjallën zotri Xhemal Berishës që t'i shpalos aktivitetet, themelimin dhe disa ngjarje historike pran kësaj shoqërie, ku bashkë me shokët dhe bashkë themeluesit do t'na japin informacione të duhura për aktivitetin e kulturës të kësaj shoqërie, pra kulturës të shoqërisë kulturore Puntori. Faleminderit. Faleminderit. Unë njëri t'i përshëndetje edhe unë gjithë praneshmet, i falenderoj shumë për përkrahjen që nga atëherë edhe tash. Edhe dua t'i përshëndes edhe respekt për drejtorat tonë edhe një herë, cilët nuk janë kursy asë në të kona, edhe sëtë janë të praneshëm këtu me neve. Një falenderem shkon edhe për Jashar Shahiqin, bre, matës jemi takue. Faleminderit, një aktor, një artist i teatrit Gjilanit, i cili ka dhënë lëmin e teatrit shumë, faleminderit. Pra, faleminderit edhe gjithëve. E kena filluar këtë iniciativë, faleminderit edhe Zeqa, sigur beqar që është Zeqeja Regjepi, ka qëlluar rastësisht Regja, faleminderit Zeqa. E kena filluar me dy persona këtë takim, këtë iniciativë, jena bo 4, jena bo 8, jena bo 10, 12 që sot. Faleminderit për gjithë antarëve, edhe kush kanë qenë punëtor, po ata që s'kanë qenë punëtor dhe kanë dhënë një kontribut mjaft të madh në lëmin e kulturës të kombinatin tonë. Faleminderit Jashar që je sot këtu. Unë e pak faleminderit shumë. Faleminderit edhe prej dy zonjushave, Batishave Sulejmani dhe Syrie Gagica, cilat sot janë mesin tonë këtu. Batishaje i përket dy gjenerata në atë kuptimin e formimit qëshnijës edhe matrejës edhe të mesmes, edhe Syria njashtu, gjithë kanë qenë të ftumë. Para se të filloj të lexojmë historikun e qëshnijës Puntori, gjithë kanë qenë të ftumë ata që jenë sot këtu,
në Gjilan, po ata që janë gurbet i përshëndesmi, ata që nuk janë këtë bot, i falenderojmë te mose, që kanë dhonë një kontribut, se 50 vite kanë shkue, shumë edhe disa dhe kanë, nuk janë këtë bot, disa janë përshka që të smundeve, e rastë ndryshme, s'kan mujtë me konsultu, po si dhe qoftë, i përshëndesmi të gjithë, si dhe mos ata që janë 10 huj, falimderit dhe njerë shumë, prej gjithve, edhe prej televizionit, falimderit. E këmë morë një fjallë, hymë se kur më stoj kur. Prej kësaj fjallë, kur më stoj kur, në zërë njëri shumë qka. Kur më stoj kur, që historia nuk vjen mrapa. Kur më stoj kur, që historia e sukseset nuk vinë. Kur më stoj kur, më bo pesimizm, edhe me thonë puna jemi nuk vinë asë gjanë. Jo, jo. Edhe dishka, një realitet, që i këna posë në doheret rëthonet që kanë qenë, në këna mëndu që kur, më stoj kur, se kur nuk vje kjo ditë që ka orë liria, që ka orë liria. Falim dhejët edhe jemi në kudër e bashkimit, falve primtarve, edhe fal gjakot dëshmore dhe luftarve, edhe njerëzve që kanë kontribu për kjo ditë, sot jemi këtu. Dikush ka thonë, kur zbohet kjo ditë, po obohë kjo ditë. Falim dhejët shumë. Historiku Shqeqërisë Kulturarë-Artistike Punëtori pranë kombinatit tekstilit Intex Gjilan. Një parathenje, që në vitin 1968, me iniciativin e disa punëtorve të përkasisë shqiptare, kombinatit, po dhe përkasive tjera, nacionale, kishin filluar të formojnë një Shqeqëri Kulturarë-Artistike Muzikore në kombinat, në atë kohë që është qujtë kombinat i tekstilit, pa emnin Intex. Njësa instrumentes valtarë këshin fillu të ushtrojnë njësa valë, por në mbledhin e parë, apo në tubin e parë për të emërtu shëqërin, antarët e nacionaliteteve sërbë edhe tjerë këshin qenë ma shumicë dhe këshin një numër matë madhë të antarëve, aty dhe këshin propozu që shëqëria të emërovet, shëqëria kulturë artistike të emërovet me emrin Radnik. Mirë po falë njerëzve me vizion të të lartë, që kanë qenë aty, edhe dalë nga dalë, nuk janë pajtu edhe janë tërhjek. Për shamull të azom, atër ka qenë Bejtullah Mustafa, si kryetari njës, Faradin Bejgjeti, zaven drejtor general, më duket që ka qenë, e dëshmojnë edhe drejtorat që janë këtu. Ramiz Blaca, i cilin atë ku nuk ka qenë drejtor, po ka qenë një iniciatori madhë për qashtin e kulturës. Enver Jakupi, Recep Gjinulli, Noe Blaca dhe shumë tjerë dhe jenë tërhjek. Në vitin 1972 po dalmi, kur është marë iniciativa e formimit prap shëshnis, Bejtullah Mustafa, kryetari njës, me kontaktoj pasi qatë vit, isha pranu edhe unë në mujnë e 672-ën, dhe kemi të bu disa antarë tjerë, Avdush Ramadanin, Gjelet Sylen, Noe Blacen, prap Jakup Recepin, Recep Jakupin, më falë, Naim Jakupin, Recep Gjinullin, Mohamed Ramonin, Sadet e Muratin, Kadri e Namoni, Noi Blaca dhe shumë tjerë, dhe vendosen me iniciativen dhe propozimin e Bejtullah Mustafës që Shoqënia Kulturarë-Artistike të pagëzohet me emrin Punëtori. U emëru Shoqënia Punëtori dhe morëm iniciativë që se cilë instrumentist të kemë që i kemi instrumentet tona, që i shumë u mirë shumë me muzikë, edhe t'i përdar nëmë për një kohë dërsa t'i sigurojmë nga kombinati. Gjemal Berisha, Bejtullah Mustafa, kryetar u emnu, kryetar. Këto e në realitete, Gjemal Berisha u emnu e si udhes dhe pris i shoqënies udhes artistik, edhe Sadet e Murati për gjinin femnore. Ishte karakteristika se i kohë pasi ishte shëqëria parë në organizatat e Kosovës, në organizatat punuse të Kosovës. Mund të temi njëndër të para shëqënia që është formuar. Punën e fillum si cili me përgjësi, aty që ka navëdha dhe tyra me kry organizimi i gjitha seksioneve, po më nëjë grupeve muzikore. Për pranimin, u murë vendim që kur të bëhet pranimi punëtorve i konkursit, dalin konkursi për punëtor të kombinatit, për parësit kemë disa instrumentist që në mungojshin në kombinat atë.
dhe u veprua ashtu, shka që shumë punëtor janë punësua në kuadrën, kuadrën shëshnjës kulturartistike. Bele Betullah Mustafa i bëjke lutjet, sekretari i njës, edhe dhe ke kjo person i në ujitët së te përmi shëshnjës kulturartistike, dhe sa të bojna kuadra. Unë e një fenomen, po e kalzoj për kureshtje, shumë shpejt, pa hinë punë, jem taku me Ramiz Blasë, në rasish, na me knua i kalu, më dorë su musafir, shumë shpejt një tregoj, pa ju djema punonit në kuna në shkolla, tha shumë jem shkollë që kjo bërbera, isho që bërbera, tha kur ta kry shkollën, më na vlajmru, tha edhe më na poprenojnë, tha muzikon, tha ta vazhdojmë një shoqni kulturartistike, edhe kështu kanë vepru edhe të tjerët. Shka i falenderojmë shumë, Faredin Begjetin, Betullah Mustafasin, Ramiz Blasin, Marrin Bajramin, Shefqet Hoxhin, Jakub Bajramin, Aslan Bislimin, e shumë tjerë Avdosh Eminin. Gjithë drejtorat kanë kontribue dhe na kanë përkra, sepse punëtorët, je kemi qenë gjendje me punua dhe kemi vepru qashtu 8 orë në punë, ne për ndrime, me 4 ndrime, po kanë gjithë ku forcë dhe mundi për ta përkra shëshinjë kulturartistike me ushtrime. Me rritin e antarve, ushtrime të para i kemi fillu në salën e këshillit punëtorëve në katin e 2 naltë. Me rritin e antarve të shëshinjës kulturartistike u siguru përkosisht sala sindikatit mbi qendrën kulturore Mosha Pijada naltë, mbi filmin aty. Pas ta i kemi dalë në këtë objektin e zjarfikësave. Pas ta imi tërhek a pet të sala në bas filmet ku shtreke Zënë Lajdini. Një ku besapis pak edhe në këtë domin e armatës. Te sala e objektet të servisat ku në konë kamionat e poshtë, edhe aty në këna ushtruhe. Domon, këto kanë qenë derin madhe të tëllë të dytën, kur jashari, jo në 77-ën, po u bo klubi punëtorëve të tëllë të dytën në qender qytetit pranë gjamisë të madhe aty, të semaforat. Ju i dinit gjitha këtu, po paka shumë për hirë të realitetit se kjo do tjetë një histori, një dokumentar. Në atë ku ushtronim me instrumente dhe gardarobën personale, si thashma për para, në vitin 1974, instrumentet dhe gardarobën e shëqëris, Betullah Mustafa me cjavëtimin e tina dhe gjithë drejtërijës në përkranë për t'i ble instrumentet në shkup, jenë shku i kanë ble, Avdosh Ramadani, shumë, e tash, koncerti i parë, më zgjut na shumë, u qfaq për punëtorët tonë në menzën, në kuzhinën e punëtorëve. Festivali i parë, si rapsot, në kanë ftu festivali revista folklorit burimor në atë kohë në vitin 1972, Gjavit Kadriu, Kosëm Kadriu, Gjemal Berisha. Festivali i dytë, vjen festivali për të ri që është në bajtë Knjazhevc, në Sërbis, Shëqëria Punëtori e përfaqësoi Kosovën. Në këtë festival morën pjesë Femileka, Gjemal Berisha, Avdi Latifi, Shaqir Bekteshi, Femija Sharki, Unë Violin, Avdia Mandolin, Shaqir Bekteshi, Def. Edhe në tekstil në ka orë mirë njoja si vani dytë, do kongë folklorike, dy kongë folklorike edhe një melodi, Femileka unë këto. Po, në vitin 1973, Shoqëria Kulturartistike mori pjesë me 3 soliste në festivalin Kosovore a këndon në Ferizaj. Ku atëherë ka qenë regull në Ferizaj, që gjdo shoqëni kulturartistike ka mor pjesë me shoqënin muzikore të vetën. Na shoqënia punëtori kemi mor pjesë, edhe Zënë Lajdini kanë qenë me 3 antare. Ashtë Hanum Shoha Jeti, është Gynoj Murati dhe Sala Sulejmani. Sala Sulejmani ka qenë punëtore, edhe Hanum Shoha, kurse Gynoja nuk ka pas fillu punën hala, motra Saadetit, që i ka të Gjelushenit. Për festivalin, për festen e një mojit, në vitin 1974, organizoi pushimi, 2 ditor, me punëtor të kombinatit të tek pisha të Deçanit, ku disa antarë, komptarë dhe instrumentës që ishëm arktuam publikun aty edhe punëtor të unë. Në vitin 1974, shëshnia kulturartistike, punëtori murë pjesë në festivalin në tekstiliatën e Jugoslavijës që umbojt për herë ponë Subotic të Vojvodinës.
Aty kanë qenë edhe ekipe tjera sportive, jo vetëm grupi muzikor. Shka që jemi shku me një autobus edhe me shumë kjerë. Këtë festival u shpërblym, po foli vetëm për grupin muzikor. Sportistat e kanë tjetërën, e kanë ranin e vetë, në atë kuptimin nuk e di sa kanë mos shpërblim aty. Në këtë festival u shpërblim si shoqëria me program ma kompletuar. E morën program ma të kompletuar normal se na gjithëherë, arova e ceka më duket po ta ceki se gjithëherë pranë shoqënisë kulturo-artistike e punëtori kanë vepru edhe grupet nacionaliteteve tjera, sërbe, rome, turke. Në këtë rast, si shoqëni me të gjitha nacionalitete, jo të gjitha po shumë nacionalitete, na vlerësuan. Bile një radio Subotica, një gazete, pa të nshkru, ne, që si këna do ato, por, të paliqi, drejtor Shefqet ke qenë, e marë në men, të paliqi na bonum një show, koncert ato, se shumë shqiptarë kishë posë të punu, furajgjie, omeltorista, senati, ne, se bonum një atmosferë të mirë. Në vitin 1975 në Kroaci, në Zagreb të Kroacis, morëm pjesë të Kseliodën, edhe aty u shpërblim me portretin e Mateja Gubecit, bilin nga qunë edhe me vizitue. Kanë qenë kohën atë ashtu, nga smujnë e ndryshue. Në periudën 1976 dhe 1977, unë isha në shërbimin ushtarak. Gjatë se periudhe kohore, shëqërinë e Udhoqit Gjavit Maliqi. Gjavit Maliqi. Në fillim të vitit 1974, është pranu si referent për kultur, aktori, Jashar Shaiqi i qendrës të teatrit, aktor në teatr. Është pranu si referent për kultur. Me ordin e Jasharit, u zgjeruan seksionet tjera të shoqërisë kulturo-artistike, për shembull, shoqata e shkrimtarve, e poetve, e artit figurative, pikturave, shumë seksionet tjera, letrare. Edhe, përveç se angazhimit që kishte Jashari si referent, i programojke koncertet, festivalet, ku kishëm me shku. Po gjatë koncerteve, ku dhoshëm koncerte Jashari, me tandemin e vetë, me aktorin Rushdi Mehmeti, i dhojshin disa pika para publikut humoristike, sa që i bëjshin publikun shumë disponushëm. Në këtë periudhë kohore, u punësua dhe dizajneri dhe violinisti Zeqiria Regjepi, ku vazhduan punën çdo herë me suksese. Tash, në vitin 1978, morëm pjesë me një kongë në tekstiliadën në qytetin e Ohrit, me një kongë, krejt grupet sportive, edhe une Femileka, kemi morë pjesë me një kongë, gjithashtu morëm pjesë edhe dy ekipe sportive. Në vitin 1979, morëm pjesë në festivalin në tekstiliadën e Zadrës, Zara, të Dalmacis. Në këtë festival morëm pjesë edhe Gjevahire dhe Fevze Neziri, si duhet vlaj motër. Bile janë shpërbly, po kom harru me shkenë shpërbly, nuk i rraj. Etash, në të tekstiliad, murë pjesë edhe Izer Arifi, Harmonik, Shaban Baftiari, Medajre, edhe disa tjerë. Po kom dëshirë në si cilin festival t'i prezentoj edhe fotografit, po përshkoj pro edhe fotografit t'i prezentoj mësit t'i bitisi qëtë periur. Në vitin 1979, deri në vitin 82, shoqëria punëtori mori pjesë në festivalin Revista Folklorit Burimor në Drenas. Në se cilin vit të pjesëmarrjes u shpërblyem apo u kvalifikuam që Kosovën të prezentojmë në festivalet republikone balkanike në ndërkomtare, në Leskovës, në Zagreb, në Ohër. Përfasuam Kosovën dhe ishte një sukses i ashtë zakonshëm ku gjatë provave generale në Ohër në 82 në shtjala, në veshgonin një grup studentash cilë të studionin koreografi në folklorit me tre student, dy djem dhe një vajzë, të cilët ishin student koreografis në Sofje dhe morën material dhe intervista. Njeni kishte qenë nga Rumania dhe në bas disa jave që u këthym prej festivalet, në e bënë një ftesë për të morë pjesë me një festival temi shfarë, por të kujtohet ajo ftesa në erë shumë afër datës që u majke festivali me post, edhe nuk patë mundësi me shkue, po e përkujtojnë në Rumanin temi shfarë. Do të veqoj defilimin
në qytetin e Ohrit, ku ishim në sytën i numër të madhë të turistëve, që banim shumë foto dhe nga juria u shpërblim me program autokton burimor. Në vitin 1981, revistën e folklorit burimor në Drenas, unë Gjemal Berisha me një valet prësheves dyshe lojtëm me Gjemal Muslion të, me një koreografi dyshe edhe 5 tjerë, u shpërbleva si valtari ma i mirë dhe një vajzë e nacionalitetit sërb u shpërbly me një gramafon. Me një gramafon si valtare me e mirë. Në dhjetore të vitit 1972, pjesëmarrja në festivalin në Leban të Serbisë. Në vitin 1981 deri në 83 në festivalin e punëtorëve në Suarek, festivalin e punëtorëve të Kosovës në Suarek, që zeqa kon aty, njeru shpallë shëqëria ma e mirë në të festival. Në vitin 1972 po këthina pak në tekstiliadën e Kosovës që mbajt në kombinatën Intex në Gjilan. Vitin 1982 në festivalin Kosovarja këndon, morën pjesë, solistët të shkua punëtorit Bahria Alimi, Batishoa Sulemoni, Ibadete Aliu, Havushe Ramadani dhe Sadete Shkodra, ku Batishoa Sulemoni dy vite rësht u kvalifikua për notën e finaleve dhe u shpërblyja me disa qmime. Gjatë dy viteve rësht, solistët e Batishoa tregova u shpërbly në këto festivale. Që nga themelimi, kjo shëqëri mori pjesë në takimet e mojt që mbaheshin në Gjilan, ku kishin karakter garus më shumë herje në shpërbly me qmimet ndryshme. Koncertet dhe manifestimet të shumëta ishin si vijojnë. Kombinatet e kështilit, qyteti Vitinjës, Kamenica, Kumanova, Presheva, Bujanovës e Prishtina, Vushtria, Obiliqi, Caravajka dhe shumë tjera, shaqekua nuk në premton për ti numërua gjithë me emën, por një e di edhe kemi logaritë kështu në vetë kaso, dikondalin bi 200 koncertet derin vitin 82. Ta, shkyja punëtore kështë inqizim edhe në radio tekstil, edhe në gazetën Intex, ku atë gazetë ka formu Betëlla Mustafa dhe inciatori ishte për të formu, edhe radio tekstili, ku radio tekstili për çdo javë mes Radio Gjilanit u transmitoj ke një herë një javë me programet, me lajmet, me sukseset e kombinatet dhe shumë qka. Kanë shkru shumë revista, dështë aja shari i ka pos, por para prakisht gazeta, mujore, Intexhi, Rilindja, më më kujtojt një shkrim në 1973-ën, Jusuf Gërvala e kishë për cilë kë festivalin Kosovarja këndon, Indjeri, dhe kishë paskru për shëshnin punëtori, për shumë shëshnin tjera. Beta ma patë siguru atë gazetën Rilindja. Tash, që nga vitin 1972, po para se ta them qëto, do t'jevo koj qëto fotografi, ju lodhi pak, po ju lutëm, na gjithë shka dokumentacion, fotografi me njoje, e dim gjithë që ka qenë në kombinat. Selia ka qenë kombinat, është një zdikur të podrumi, mirë po tash na e dim që lufta e bonit vetën, edhe këto shka këna mujt me i rujten, personalisht punëtort, si stëllin një fotografi, një kujtim, do një mirë një e sene. Shëkë a punëtori në vitin 1974 dhe në tri tekstiliada i ka fotografit këtu. Unë është ka i komërujt. Kjo është orkestri parë që kemi morë pjesën Subotice. Këtu jemi mëstin me emna Gjemal Berisha, Kosum Kadriu, Adush Ramadoni, Shacir Surdulli, një Ramadani Mahalës, Sali Gjegici, Enver Saqipi. Po, Saqipi, Jahja Arifi, kjo ka qenë e 74-ës, kur kemi shku në Subotice. Këtu ka qenë Valja Shotës, Razije Dërmoku, Gjemal Berisha, mësti ju vënëj shumë, vinte tekstiliada e 75-ës. Jënë fotografit vogla, po jënë në defile, që to jënë në defile, që to, në të fokusën kamera,
që to është Betulla Mustafa pak duket në skejt, kjo toti, Remzije Idrizi, motra e Gjelushit, edhe na dhe gjithë jenë defile të tekstiliades. Këtu, edhe kjo është tekstiliades Zagrepit, këto dyja janë të përmendorja Matija Gubeci kompleksi Zagreb. Shifën i përlevnicës aji Skendera që ka posa e në profesori fiskulturës. Skenderi, a? Idrizi. Po, Gjavet Kadriva. I tregova këtu. Vim të 78 që këtu jena defilimi kër është bon qytet, është një mbishkrim jo i kanë shumë atëhere, po që ti bojmë. Edhe këto Faruku jenë shumë me femileken, prapo është dhejta, për mduket drejtori Shefqet e shumë tjerë. Këto me femileken nohër, këto fotografi edhe këto nohër, me Ashar Shahiqen, unë njerë që shtu pilon, besë të një mnimon të i bojnë a gati. Që ta mu e ma shumë. E që to jenë të zarës. Zarës, me një stadion u mojshin të gara sportive, po të bundo ushtarë, shqiptarat, diku ju kujtojtë kush akon me neve. Akon këj Mehmeti, aktor i Muajgjerve Qilovës, ushtarë ka qenë në zarë, Mehmet Kajtazi, gjenoti, po, që këtu është, që këtu bile Mehmeti, që ku e kam në mes, me dy punëtorët e tekstilit që kanë morë pjesë, Mehmeti. Edhe këtu e në stadion që në mojten garat. Na i shkoj shumë i përkrahtën i me harmonika, me sportista tonë. Edhe këtu ndashtë asjen të epërta, po janë kujtim. Edhe këtu kretë qita shqiptar, qita ushtar, shqiptar. E mërën vesh e dolen, po dolen mas neve, dhe me neve u shëqrum. Kjo është defile në ohër, në vitin 1982, defile është një apuntori, defilem në qytet po. Shifën antartë, në vërru që e shumë. Këtu, para se me fillu defilimi, kemi dalë Jashar Shahiqi, Demir Behluli, edhe në Zmedini Meri si gazetar. Kanë qenë, është gjatë shkon mi përmenë emnat, po, gjatë shkon një pesje, një gjashtje e valtarve, shumë sukses shumë kanë qenë, Behluli, Musa, Ramadan Aliu, Qemajl Musliu, Enver Uruqi, edhe shumë e shumë të tjerë. Pasta janë edhe këtu, simbolikisht, edhe grupi vajzave, Bahrije, Halimi, Batisha, Selimoni, Batet Aliu, edhe Saadet e Shkodra, edhe këtu kanë morë pjesë në Uherë. Shtini qitë. E, Suarika. Zëqëria Regjepi, Gjemal Berisha e shumë tjerë në festivalin e punëtorve në Suarek, Saadet e Shkodra si interpretuse. E, për respekt, që kjo është radioaparati që së dhe kam në shpe i Teltenishës, të tëtë një dhuratë, një shpërblemë. Po, sa dhe kam. Këtu e një grupi vajzave, në ohër, grupi ju një vajzave cilët i tregova pak ma eret, edhe këtu disa antarë në 82 në Drenas, edhe kjo është në Drenas, Behluli, Qemojli, Behluli, Musa, Abderamoni, edhe Fadili, në regullë, pjesë marsë. Së po kam qemi i në hakë kërkuj, në atë kuptimin komunohëmi me i prezentu se na... Tu është një program, jeshar, të dhe të nishën në burgun për mirësus, në Lipjan. Kujtohet? Këtu mas programit i midalë,
me Asharin, Elmeqerimin dhe nejse, kujtime e këto, Rushdi Mehmeto këtu, si aktor. Tu mas programit Lipjan jemi me Elmeqerimin ja Sharshajicin nejse. Këtu jemi para ushtrime të qendra kulturës që ka qenë Mosha Pijada, është respekt ti të tregoj me emna kush janë, para se me hynë ushtrime. Po shkojmë me radhë, Bakija Kupi nuk është këtë botë. Femi Leka, Gjemal Berisha, Avdilatifi, Zeqiria Regjepi, është gitaristi, Vajiti. Qemal Mustafa është këtu. Qemal Musliu, Izar Arifi, Marëm Raqa, Jakub Salihu. Është një foto, jasharë në 82-ën, kërë majtë tekstiliada e Kosovës në kombinatin tonë. Të e në shumë pjesë marë se nga fabrikat e tekstilit të Kosovës, të Vushtrijës, Gjakovës, të Prizrenit, Prishtinës, Gjilanit, Suarekës, e pa të më organizu. Qëka të them kretë? Në fund? Lejoni e di që u bo gjatë, pak po të lezoj emnat për respekt cilët kanë morë pjesë në të kohëna, sot që jenë gjallë, për ata që si jenë gjallë, që ta kenë një respekt ndaj tyne. Betullah Mustafa, Gjemal Berisha, Adush Ramadoni, Nuhi Blaca, Enver Jakupi, Recep Gjinoli, Jaja Arifi, Misket Arifi, Sadete Murati, Gynoj Murati, Motra, valtare, kongtare, Kadrije dhe Fatmire Namoni, valtare, Mirishaj Idrizi, Mici, kongtare, Shqip, Kaknu, Turqisht edhe valtare, Hanumshoa Jeti, kongtare, Sala Sulemoni, kongtare, Remzije Idrizi Toti, valtare, Hanife Shale, valtare, Nushi Sylla, valtare, Bahrije Kadriu, kongtare, valtare, Makfire Rushiti, valtare, Sofie dhe Razije Dërmoku, valtare, Shachir Surdulli, valtare dhe me mandolin, Vajit Zymberi, kitare, me Metali Regjepi, kitare, Shaban Baftiari, kongtare, valtare, Adem Salihu, valtare, Ymer Lipovica, i Malisheves, valtare, Muhammed Ramoni, valtare, Musa Imeri, valtare, Aslan Leka, valtare, Shachir Surdulli, Lidzova, Gjavit Malici, valtare, Sami Bukoviku, valtare, Gjavit Kadriu, kongtare, me qifteli, Femi Leka, kongtare, me qifteli, Kosum Kadriu, violin, dhe valtare, Bakija Kupi, kongtare, sharki, Ymer Emini, kongtare, Avdiramon Regjepi, valtare, Faredin Hoxha, valtare, Belul Zuboku, valtare, Fadil Sherifi, valtare, Ramadan Aliu, kongtare, valtare, Isa Sahiti, harmonik, Batishoja Sulemoni, kongtare, valtare, Ibadet Aliu, kongtare, valtare, Bahria Halimi, endier, kongtare, Lutfie Fazliu, soliste, Batishoja Arulloj, kongtare, Ylfete Berisha, kongtare, Zymrije dhe Nevrije, motrat, valtare, Krasnici, Zymrije dhe Nevrije, Krasnici, Sadet e Shkrota, njëndër kongtaret, Matreja. Fadil Sherifi, valtare, Nver Uruqi, valtare, Defest, Qemail Musliu, kongtare, valtare, Jakub Saliu, kongtare, Defest, valtare, Aziz Mustafa, doktor Azizi, ka qenë 10 vjeqar, 12, kongtare, Recep Haziri, kongtare, Tefik Rashiti, valtare, Mehmet Jakupi, valtare, Zeqiria Recepi, violinist, Avdilet Latifi, kongtare, instrumentist, harmonikist, Shachir Bekteshi, Defest, Gjemal Matoshi, kongtare, Qazim Shaboni, kongtare, ka qenë 2-3 koncerte, Haliti Sufi, Defest edhe Tupan, Arifi Sufi, njashtu mandolin, Defest, Tupan, Shefki Bajromi, klarinet, i shqiptarve i pari në atë ku, Skender Malici, kongtare, edhe me violin, Izer Arifi, harmonikist, Skender Muarremi, murtezi, klarinet, Muarrem Raqa, tarabuk, Nasir Ibrahimi, flaut, kitar, Skender Piraj, flaut, Bekim Regjepi, klarinest, edhe me qifteli, bile ka ardhë i ri, o konë shumë i ri, Bekimi, Zeq Timur, ato, po në qatë periudhe më konë si,
Femi Buculli Harmonik, Burhan Azizi Harmonik, Murtez dhe Gjelal Shaboni kanë pasqen me kavala, katunortët, Ramadan Lokna Qifteli, Remzileka Kongtar Qifteli, Heten dhe Skender Hamidi Surl, Demir dhe Ramadan Nasufi Tupan, Nuredini Gjumoli Tupan, për informim në kuadrë të shëzinës kulturartistike kanë vepru edhe tri grupet muzikore të nacionalitetve që i ceka ma heret. Nuk du një person, jo nuk du, po vetëm inicialet du mja përmen më së, kur gjë tjetër. E në fund, nderimin mos e fito me para, paron fitoj me nderë, që kur të ikë paraja, le të mbetet nderi, mos ju përgjigjë të mirës me poshtërsi. Këto fjalë i thash për respekt të kuadrave që i kemi sot pranë nesh, po edhe gjithë antarve që kanë ponu në përndrime, edhe në 83-ën, une Femileka për shkaqet ndryshme rrethonave, nuk ishëm fort përshtatshëm me edhe eqë kulturën, edhe na po shumë, Zeqiria Regjepi, edhe majret, po jo ishë për 83-ës, po edhe majret ka qenë, po e kanë vazhdu me Jashasha Iqin, i cili ishte referent. Ju antarë, ju drejtura, ju gjithë antare, jemi minjas si në tokë e në qilë, keni punu e në kona shtira, keni punu edhe disa që s'kanë qenë edhe punëtorë, po kanë dhonë kontribut të shëshnin kulturë artistike, shka që sot këj moment i joni, unë besoj se cilin e prek, tash pëthojnë me emocione, po unë pëthojnë me mollë. Me mollë. Një falenderim shkon i veçant për kulturën që është dhonë, edhe për Betullah Mustafën, për drejtore që i kemë prezent, po dhe ata që jemë në të botë. Falenderit edhe njerë juve, sëtë. Faredim dhe gjetin popora mi zblatëse në gjitha ta. Falenderit shumë. Në vazhdim për të evokuar kujtime dhe aktivitetet të shoqërisë kulturore artistike punëtori pranë kombinatit të tekstilit Intex në Gjilan, fjallën dhe musafir në kanë dëru me prezencën zotëri Zeqiria Regjepi për të evokuar kujtime nga shoqëria kulturore punëtori. Ju lutem, Basa Zeq. Ju faleminderit. I falenderoj të gjithë këta të pranishme që është një numër shumë i vogël në krahasim me pjesëmarrës të aktivitetit kulturor që ne kemi zhvillu për 50 vite, ju kërkoj falje unë pasi që është kohë shumë e shkurë që i kom ardhë nga Kanadaja. Pas dëbimit masiv që nga është bërë, neve, sidomos në komunën e Gjilanit, fshatit për Efnis, dëbimi im ndodhe në Kanada, kështu që asë një matë voglën shënim fotografi nuk e kom jo vetëm të shëqërisë kulturë artistike e pontorit, po edhe maherët prej Rami Sadikut e Gjemalkatës më pej, kur kam qenë, e Kosovarës, e Zia Shëmsiut, e Rami Sadikut, e gjithë kund asë një fotografi se kom posë. Ju falenderi gjemë për qato shënime që edhe disa nga fotografi që ke rrujtë ti. Kam probleme pak edhe me ndryshimin e kohës, pak zonin e kom pak shumë të domtumë. Nuk kam pregaditur në ndonjë të veçantë diçka për shoqërinë kulturore artistike punëtori, pasi që ajo ka qenë në një historik i gjatë. Shoqëria kulturore artistike punëtori, kombinati tekstilit, ka qenë një, jo mini komunë, po mini shtetë. Dhe të thotë, i ka përfshirë të gjitha. Atë kemi pasë rastin të japëm edhe një fjallën një nga drejtore që i përshëndesim jënë sot këtu, prezent. Kombinati tekstilit ka qenë promotor i kulturës, jo vetëm i kulturës, po edhe i sportit, edhe i ekonomis, edhe nga 2500 punëtor, 1120 i kemi pasë me fakultet dhe shkollat lartën. Aktivitetet që i përmendit gjema prej fillimit e deri në të kohën e mesatare deri kur ka ardhë referenti kulturës e Jashasha Iqi, aktiviteti ka qenë vullnetar, ka qenë i përkrahur nga kombinati tekstilit, nga institucionet dhe fabrikat e tekstilit që kanë qenë të rjetë. Duke i rritur aktiviteti,
duke e pasur që është me vërtet ka nevojë kombinati tekstilit për një gjë, pasi gjenerata e re me shkollat të mesme kanë qenë mbi 90%. Edhe ju kanë dhënë përparësi edhe punësimit antarëve që kanë se e përmendi edhe Gjema që antarë të cilët kanë qenë të nevojshëm për shoqëri, ata dhe janë punësu. Me gjithë aktivitetin që është bërë, Jashar Shahiqi, aktori i unë Lirë Gjilanas, po gjithë komtar, me pranimin e Jashar Shahiqi se referenti i parë në komunë, po aje ka qenë nivel të Kosovës atëre, krajinës tonë, edhe Obiliqi, duke të ka pasë. Unë i kërkoj falje pasi që Jashari ka pas një incident shëndetësor, nuk mu mja dhonë fjallën tani. Gjitha ato shënimet që i ka Jashari këtu, na e kemi një kronik të pasit Demir Belullit, i cili i ka kushtu me disa shënime dhe gjitha fotografit i ka, shka ka mujtaj me të bu, falë këti librit, ai shënimet i ka marë prej këti librit Jasharit të cilin e ka rujt me këpër kushtim. Gjitha këto janë disë gazeta, prezentime, kur e informu prej 78-ës, unë e ka marë si instrumentalist prej Shoqërisë Kulturë Artistike Rami Sadiku, kemi fillu me kompletu shoqërinë tonë, cila ka qenë një shoqëri ma komplete në ish Jugoslavinë, prej organizatave punuse. Në atë kohë kemi pas flautista, dy flautista, në atë kohë kemi pas klarinetista, edhe pse punësimi, kombinatin dhe tekstilit ka pas edhe komunitete tjera, ne kemi arritë që përvesh një, se dash bon me dalë dhe në humor pak disa, ne kemi pas me në vetëm një kanktar, ja këmë arru edhe amin, që jo për shilovës një, këmë arru, i kuftës. Ka ardhë rasti që kemi shkun në për festivali, u dash me pasë edhe një. Kombinati tekstilit ka përfesu, jo vetëm shqiptar, për ka pasë edhe komunitet e tjera, për më smehu festivali një kanktar në përka dash, me shku me marë njerin e smut, prej banjës të vitis, edhe drejtë në festivalin në borë. Në odha neve vendi parë, si shëshëria ma kompletë dhe programi ma i mirë i asekua, tha qësë pas një mujtë, tha me gjithë bënë një kanë ta që nështë të komunitetit sërbë, a i komë në thyme. Dë persona të jeshtë të bina dhe Elena, tha njëri në ty, dhe shkaku se vëdesh kemi pënsu. Programe, festivale, kemi marë pjesë, deri hera fundit në Hamburg. Programi i Hamburgut ka qenë një prej sukseseve matë fundit vitin 87 në prej aty është ndërprej, mos kemi pas aktivitetet tjera. Më vjen shumë keqë që ka atë shumë emna me përmend, që ma mirë mësë mi përmendisht, mujë përveç Arif Jusufi një të ndjerin që ka qenë antar i përhershëm edhe i nevojshëm. Po. Une nuk kam qenë, ka qenë Faradin Kurteshi një këngëtar, po akon një pik një valës valja kamishave me Tush Aliu Dypleq edhe Halil Leka, cilët kanë lujt, kanë mund pjesë në festivalin e revista folklorit burimor në 83-ën. Nësë kemi morë pjesë, po kanë mund, po që ashtë të okunë. Edhe një detaj, më falë, më së harroj, kë ishte Betulla Mustafa, kryetar i rinis i atëhershëm, i cili edhe redaktor i gazetës Integ, por edhe redaktor i radios edhe i revistës, i gazetës mujore, Integ, edhe i radio tekstilit Integ, Betulla Mustafa. Qëto kanë qenë reale? Dhe me thonë, gjenë vetëm edhe njëre i përmende edhe njëre mështjesë më borgë.
Bejtullah Mustafa, kryetari që i ka është prej vitit 1968. Dhe vëdhën, po. 68-ën, kur është formu, po. A i ka qenë deri në 73-ën, Gjavit Maliqi, 76-78, Tani Demir Beluli. Ramiz Blasa, 78-81, Demir Beluli, 81-84, Zëqiria Recepi, 84-88, Ramadan Zëqiri, i fundit, 1988. Edhe aktiviteti është mbyllë, masin e pa, asë njëre. Veç sa për kuriozitet, aktivitetet që jenë përveç valëve, ju atërë që keni pasë ma tepër edhe folklori, që ashtu edhe ka vazhdu, aktiviteti ju e ka bo që të mirët seriosisht, pranota një referent i paguar, kemi pasë edhe arkatarin, gjitha këshillët i kemi pasë, bugjetin tonë, edhe përkrajmë prej faredin bugjetit, edhe gjithë drejtorve, edhe shefave, të reportëve, se ne kemi pasë një vërtetim, na duhet një punëtor, pamarësisht cilit ndrim, 2 ditë, 3 ditë, një javë, ajo është pagu, ju e keni pas pa pages në tëre, pa i ka marë rogën edhe pse ka mungu. Veqëria kryesore, është e antarve cilë kanë punu pa pare. Pa pare, pa pare, kretë këna punu, po, po, në aktivitet. E cilit e kryoj institucionet. Pa pare. Ajo shëzria kaloj bëjën institucionale, po, është e vërtit. Edhe kishme na një vërtetim, na vynë për aktrim, ose na vynë për valzim, ose piktor, ose fotoklubin, dhe gjithë ata shka kanë udheqë, është shumë grupin Gjevahire Murtezi Shahiqi me ardhin e Gjevahirit në 78 dikun që aty ka marrë fizionimi tjetër kombinatit punëtori 78 dikun jo, ma 72 do të dhe me ardhin e Gjevahirit ka fillu veç e fizionomia me marë edhe e valtarëve më shëndru prej folklorit burimor vetëm mashi me qifte, me bo me koreografi. Koreografia ka ndimu që Kosovarja, fabrika ajo e Qepjes në Prishtinë, kemi marë derin 50.000 mark kostume. Që ato kostume që i kena shfrizu në kombinatit tekstilit, e ka shfrizu kretë komuna Gjilanit. Kemi marë instrumentin prezeren filigranit, kam punu qiftelia, bakia që këtu në fotografi ku e kemi, zdi sa qiftelia tash numër, unë tash nuk më pregadit, se koha shkurt, zdi sa qiftelia, sharkia, instrumente, kemi marë vetëm prej filigranit në prezeren. Veshën komptare, kret originale, jo kopje, po originale. Veshët komptare, për shemëllë, veshëja prespës ka kushtu, 10.000 markë në atë kohë për një veshët valës presës. Faktikisht, instrumentet dhe aktivitetet që në zhvillu, pasi është 50 vjetori, paka shumë në zhvillu, së mujmë janë shkalu edhe shëqatën e piktorve, edhe të teatrit, edhe të... Se vetë mujna me emna së mujmë me përmendë. Një klarinetist shembul, mërë piktori, më konë së këmë ditë me vizatu një klarinetist shqiptar në atë kohë, kemi marë Shqipki Bajramin, ne këmë një bashkë vendas arsimtar për i edhe i ofrojsh mje vend punës veç hajdeve. Kur ka adhë, mas ati Bekim Recepi një fmi, aty do më dhënë të përmendu në Bekim Recepi në përmendi shkollën e muzikës. Dukë e ju falindru shkollës muzikës. Me gjithë drejtori njësa Jakupin, se i kemi krejt kolegë në emna sënë e përmendu gjithëve, po e kemi gjithë atë borimi në të instrumentalizve, fillun me urrit me në ardhë profesionalë. Avdil Latifi ka qenë një armonikist në atë, s'kena mujtë me qa njerin në përkrejta shëqërit, kush ka pa shëqëria po vjenme. Do me dhënë instrumentalista, shumë pak, flautista, s'ka pasë në Kosovë, na kemi pasë dy flautista, mungojnë. Do dhe këtu mungojnë numri minimal, dy kanktare që kemi këtu, a femna kemi pasë edhe ato, libri, kjo e vëci dëmirosh, ato, vetëm shkrimtarët e kombinatit tekstilit. Ta shpërblime nuk mujmë i përmenë se këto janë këtu liber numëri madhë i shpërblime krajnore, republikane, federale, ndërkomtare, nuk ka institucion, nuk ka prej shkrimi teatrit, librave, kemi shumë. Në vazhdim jemi këtu pranë disa prej drejtorve u dhejqëve të kombinatit të tekstilit, ku kemi nderin të marim disa opinione dhe disa kujtime nga pjesa udhëheqëse organizative. Kemi kuadrët të cilët mbështetën këtë
Shoqëri Kulturore Artistike pra Puntori, në vazhdim Baca Aslan Bislimi, njëri nga drejtorët udhëheqësit, do të na shpalos disa kujtime nga udhëheqja dhe realizimi i programeve nga kjo shoqëri. Përshëndetje Baca Aslan, faleminderit. Së pari faleminderit për ftesë, ju përshëndes të gjithëve. Është kohë e gjatë 50 vjeçare kur është formu Shoqëria Kulturore Artistike Puntori, do herë e kombinat tekstilit, por ma vonë e integjit. Ndryshimi i emnit të kombinatit tekstilit e ka do me thonë në vetë, por në këtë rast nuk do të zbërthej. Në kombinat do të orientohem ma te për të aspekti kulturor, sportiv. Përveç Shoqërisë Kulturore Artistike, ne kemë pasën të gjitha seksionet kulturore, të dramës, të poezijës, të folklorit, të futbolit në aspektin sportiv, të volibolit, e tjera që së kujtohet për momentin, por me perspektiv që në të arshmen, është mendu ashtu, është planifiku ashtu, që të kemë të gjitha lëmit kulturore, sportive, por edhe objektet e nevojshme të fillu për salave, për nevojat e teatrit, për nevojat e zhvillimit kulturor, thamë poezijës e sendeve tjera. Me gjitha te, aspekti kryesor ka qenë të mbajmë prodhimin, të mbajmë primatin e integjit në nivel të Jugoslavisë. Kem qenë numër një në prodhimin e tepihut, spari tepihut taftin, të ashtu quajtur, ma vonë të klasikës, tepihut klasik, kem pas kapacitet begit madhë, unë po përmeni vetëm një shifër, në vitin me 31 dhjetor të vitit 1980, kemë prodhu 3 milion metra katror të tepi. Edhe me atë rast, ka qenë një manifestim i posaçëm, ku kanë marë pjesë, edhe Shoqëria Puntori, edhe artistët si është Jashari, edhe tjertë, edhe tjertë. Qka do thotë se në vitin 80 kemë bo 3 milion metra katror të tepi, bohet pytja. Sa kilogram tjerë është bo? Kemë pas kapacitet 1200 ton tjertoren e vjetër, kurse tjertorja tjetër është, e cila është inauguru, ma vonë, kemë pas 2200 ton kapacitet. Mos flasë për fabriken e perdeve, ku jënë prodhu me miliona metra katror. Fabrika e trikotazhës, e cila ka pas numrin ndoshta më të madh të punëtorëve. Ashtu që kombinati si kombinat ka pasën deri të vitit 90 mbi 3000 punëtorë. Është një numër i madh, është një numër shumë i kënaqshëm me një zhvillim perspektivë ku kemi pasën që diku në vitin 2000 fatkisisht, është dash ne të kemi dikun 5.000 punëtorë. Mirë po ka ndodhë, s'ka ka ndodhë, është fatkesi e madhe, është fatkesi e madhe, por jemi ku jemi. Po e përfundoj me atë. Në kombinat, shumë kush është ushqy, shumë punëtorë kemë pas, është punu shumë, fatkesisht, tani kombinati thuaj se ushqy, shiten bombone, karamele dhe gjona prodhimit shtepijak, dhe me këtë kisha me përfundu se ka për shka të folet, ka shka të lavdohemi, por ka sigurisht edhe dobësi e mangësi të ndryshme. Faleminderit. Balkan Food for You,
Balkan Food for You, firma më e njohur shqiptare, e cila bën eksportin e produkteve vendore shqiptare në Gjermani. Tek ne gjenden vetëm produktet vendore shqiptare. Balkan Food for You me pronar Bajram Aslanaj në Ebhausen, Gjermani. Shija e mirë është po ashtu nduese sa shoqënia e mirë. Ndjen që po ha diçka e cila t'i vezë krejt receptorët. Të rënqedh trupin dhe të vjen pashqyrsh. Udhëhequr nga ndjenja të forta, trasohen rrugët që binë magji. Takon vetën me se cilën prej karaktereve që të shoqënon në qëtësi. Tjosht me ndosh për yllë shëndritës. Në gjanë vrullin e gjuetarit që s'pushon se kërkuar i pyjet, në ujkun që përndjek kësul kuqen që në gjason në furi. Ushqesh në mendime të flakta, flakesh në fantazi. Shije e pa rezistueshme. Vipa Chips. Thank you.
Oh!
bush me lumturi. Ma falat busheshje, e më bush me lumturi. Asjat nuk më ka betu, tani qitha i huba. Dashuria dhe gëzimi ush duken për mua. Asja nuk më kam betu, tani qitha i humba. Dashuria dhe gëzimi ush duken për. Balkan Food for You. Balkan Food for You, firma më e njohur shqiptare, e cila bën eksportin e produkteve vendore shqiptare në Gjermani. Tek ne gjenden vetëm produktet vendore shqiptare. Balkan Food for You me pronar Bajram Aslanaj në Ebhausen, Gjermani. Promo Plus. Dy
kryer dhe dritare PVC me kualitet të lartë, të cilat ndalojnë zhurmën dhe ruajnë temperaturën konstante, hapja dhe mbyllja në mënyrë perfekte. Roletat të aluminit me ngjyra të ndryshme, të cilat mund të hapen dhe të mbyllen me një pull të vetme dhe madje pa zhurmë. Qami cili të ngrohë shtëpinë dhe nuk le të ftohtin të depërtojnë në ambientin tuaj. Ne prodhojmë ngrohtësi. Promoplast.